Nedgada! Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi, do të shohim së bashku çfarë po diskutohet ditën e sotme në rrjetet sociale. Një artikull i publikuar nga BBC në lidhje me heqjen e dinarit nga përdorimi në Kosovë, në rreshtat e tij lexohet. Autoritetet e Kosovës po ecin përpara me një politikë që e bën euron monedhën e vetme të pranueshme, edhe pse disa zona ende përdorin dinar serb. Ky veprim ka shkaktuar shqetësim te partnerët ndërkombëtar të Kosovës. Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Mbretëria e Bashkuar janë të shqetësuara se mund të rrisë tensionet të komunat me shumicë serbe. Pasi u vunën presion, qeveria e Kosovës tha se nuk do të zbatonte menjëherë masën ndëshkuese, por kjo nuk ka gjasë të shqetësojë serbet e Kosovës, të cilët kanë parë një sër simbolesh të identitetit të tyre të fshihen muajt e fundit. Këto janë disa nga rreshtat të cilat mund të lexohen në artikullin e publikuar nga BBC këtë së premte në lidhje me vendimin e fundit të Bankës Qendrore të Kosovës. Ditën e njëjtë, një ngjarje e rëndë është shënuar për familjen Dhimo, të cilës në fakt humbën edhe vajzën e tyre 19 vjeçare në Korç, Darda Dhimo. U nda nga jeta pas një betejë të gjatë dhe luftës së saj me leucemin akute. Historia është tetë e dhimbshme, gjithashtu edhe një postimi për nga Darda në korrik të 2023-shit, ka lënë edhe më shumë dhimbje për të gjithë personat që e kanë parë dhe e kanë lexuar ato pak fjalë të dërguara si mesazh për të gjithë njerëzit në fakt që Darda e tejçon pikërisht edhe shkrimin e saj. Humbja e tërës ishte tronditse, sëmundjen e mësoj rastësisht teksa shkoi për të dhuruar gjak për bashkëmoshatarët. Në postimin e saj në Facebook, Darda jep këtë mesazh: Shihoni çdo ditë si dhurat nga Zoti. Shihoni mëngjesin kur jeni në gjendje të zgjoheni dhe të ndjeni mushkrit tuaja, duke u mbushur me oksigjen. Shihoni shëndetin tuaj fizik dhe shihoni çdo moment kaluar me familjen dhe miqtë tuaj. Fatkeqësisht, unë nuk arrita të bëj asnjë nga këto që kur usmura. Kështu që lutem për ju, bëjeni për mua. Përqafoni të dashurit tuaj dhe mbi të gjitha mos harroni të falenderoni edhe atë që na jep jetë dhe shpresë. Vetëm kur na merret diçka, atëherë e kuptojmë vlerën që kishte. Ndër fjalët e fundit publike të Dardës 19 vjeçares nga Korça, e cila humbi edhe betejën me leucemin akute. Një ngjarje e rëndë është shënuar në Turqi. Një 19 vjeçar i cili u arrestua pasi qelloi 3 herë pas shtëpinë një taksist 44 vjeçar dhe më pas e grabiti, është bërë në fakt ngjarja edhe një moment tensioni dhe protesta nga kolegë të 44 vjeçari. Pasi kanë dalë edhe kamerat e sigurisë së makinës, ku 44 vjeçari ushtronte edhe profesionin e tij si taksist, shihet edhe momentet e bashkëbisedimit të autorit dhe viktimës. 19 vjeçari mbante një maskë të vënë në fytyrë, taksisti e pyet se me atë maskë asnjë nuk do të marrë për të çuar në destinacionin që dëshiron të shkosh. Ndërkohë 19 vjeçari përgjigjet se jam i sëmurë dhe nuk mund të më lini në këtë të ftohtë vetëm të eci në rrugë apo jo. Ndërkohë, pasi e ka qelluar me 3 herë me armë zjarri, ai ka dalë nga sedilja ku ishte vendosur në makinë, sedilja e pasme, dhe ka shkuar në sediljen e pasagjerit në krah të shoferit, aty ku në fakt ka marrë edhe të gjitha parat e xhiros së tij ditore. Ka qenë një veprim në fakt që ka tensionuar, ka agravuar situatën në rrjetet sociale pasi 19 vjeçari në atë moment i thot edhe viktimës, edhe personi që ka qelluar me armë, nuk duhet i besosh kujdo. 19 vjeçari është arrestuar. Ai është kapur, është ndaluar në shtëpinë ku fshihej dhe është dërguar në burg. Protesta kanë shoqëruar Greqinë në ditët e fundit, kjo e kësaj të premteje, kanë qendër edhe reagimin e studentëve universitarë, të cilët kërkojnë në fakte edhe mbylljen e universiteteve, kundërshtojnë hapjen e universiteteve private. Qeveria është përballur me një sër protestash nga grupe të ndryshme javët e fundit, të shkaktuara nga reformat legjislative dhe krizat e kostos së jetës. Protestuesit janë përplasur edhe me policinë në këtë demonstrat kundër planeve të qeverisë së Greqisë për të lejuar universitetet private të funksionojnë në vend. Disa mijëra student universiteti dhe mbështetësit e tyre marshuan në qendër të Athinës dhe u përplasën me policinë
për para parlamentit. Policia përdori gaz lopësielës ndaj demonstruesve, të cilët nga ana e tyre përdori një zjarfikës ndaj policisë. Student të shkollës së mesme në Indiana të Shteteve të Bashkuara të Amerikës u nisën në fakt për një dëgjes në lidhje edhe me kërkesën e tyre. Bëhet fjalë për një organizatë që quhet Studentët në Veprim. Ata u ballafaquan me një ligjvënës të Indianës, teksa po vizitonin shtëpinë e shtetit për të biseduar me ligjvënësit për kontrollin e armëve. Dhe këtu nisi në fakt edhe ajo që po shohim në ekran në këtë moment, video xhiruar nga një nga nxënësit e shkollës së mesme, teksa po flisnin në fakt për kontrollin e armëve dhe si në fakt përdorimi i armëve apo zotrimi i tyre sipas studentëve duhet ndalohet. Ligjvënësi ka shprehur, i ka treguar fillimisht armën që mban në brez dhe i ka shprehur se njerëzit duhet të mbrojnë veten dhe përmendi dështimet e zbatimit të ligjit për të parandaluar viktima masive gjatë shtërimeve në shkolla në Parkland, Florida dhe në Texas. Kontrolli i armëve është një problematikë tetë e madhe në botën perëndimore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas edhe disa ngjarjeve fatale ku dhjetra të rinj kanë humbur jetën si pasojë të shtënave masive në shkolla. Për të vijuar me një tjetër video virale në rrjetet sociale, e cila na vjen në fakt nga Queensland në Australi, ku një 3-vjeçar teksa ishte duke luetur në ato makinat që mbajnë në Arusha Pellushi brenda dhe që mund t'i fitosh ato duke përdorur dhe levën. Në një moment, babai i Ethan Hopper, 3-vjeçarit, i hoqi sytë nga dialiti dhe vetëm kur kthehet e sheh atë brenda makinerisë. Ka qenë oficerët e policisë së Queensland, të cilën mbërritën në vjengjarje dhe mendimin e prindërve të Ethan, e drejtuan djalin në cepin e makinerisë dhe më pas thyen edhe xhamin dhe kështu arritën që ta lironin voglushin edhe nga makineria. Më vonë ata i dhuruan edhe një koala lodër me uniform policie, pasi vetëm mund ta imagjinojmë në fakt për jetimin traumatik të të voglit, i cili kishte mbetur brenda në makineri. Një grup rus të muzikës rock të quajtur B2 janë detyruar të largohen nga Rusia pas atyre që ata kanë shprehur në fakt si edhe dëbimin e Moskës nga vendi. Grupin oficial kanë qenë tetë kritik kundrejt Rusisë për agresionin rus në rus në Ukrainë. Fillimisht ata u drejtuan drejt Tajlandës, aty ku edhe nuk u lejuan të kalonin dhe më në fund kanë bëritur në Izrael, aty ku në fakt kërkojnë që të gjejnë edhe paqen, edhe kërkojnë ndoshta edhe azil politik. B2 ka 1 milion abonent në kanalin e tyre në YouTube dhe 376.000 dëgjues mujor në Spotify. Rusia ka mohuar se ka pasur ndikim në përpjekjen për të dëbuar grupin nga vendi. Megjithatë, Moskva ka një reputacion për goditjen e artistëve kritik të luftës, madje edhe atyre që punojnë jashtë vendit. Dy nga themeluesit e grupit të rockut janë me origjinë izraelite. Ndërkohë që një antar i dhomës së ulët të parlamentit rusi kishte quajtur antarët të grupit B2 dhum për kritikat e tyre ndaj luftës në Ukrainë. Në North Bend, Oregon, është shfaqur poshtë rërës në plazh një anije e cila ishte e mbytur dhe patjetër nuk ishte gjendur prej vitesh tashmë. Pamjetarore tregon edhe momentin në fakt kur deti ka larguar rërën dhe më pas ka shfaqur edhe skeletin e anijes që nuk dihet ende në fakt se prej sa vitesh mund të ketë qenë e zhytur e bllokuar në rërë. Një studim i fundit nga qendra kërkimore Pew flet pikërisht mbi gjeneratën Z dhe ata që quhen boomers, janë prindrit e gjeneratës Z. Gjenerata Z janë persona të cilët kanë lindur mes viteve 1996 dhe 2012. Për sa i përket këtij studimi është bërë një paralelizëm apo një krahasim se si kanë qenë prindrit e këtyre fëmijëve të gjeneratës Z pikërisht në të njëjtën moshë. Për të dalë në përfundimet janë anketuar rreth 1500 të rritur midis moshës 18 deri 34 vjeçare dhe më shumë se 3000 prindër të këtyre personave. Dhe sipas rezultateve, në fakt gjenerata Z është diplomuar dhe patjetër ndoshta është edhe pak më e avancuar në aspektin e punësimit sesa prindrit e tyre, por pavarësisht se ata mund të kenë të ardhurat më të shumta, nuk kanë pavarësi ekonomike.
teksa prindrit e tyre në të njëjtën moshë, 18-34, ndoshta mund të kishin një diplomë bachelori apo një diplomë universitare. Ata kishin punë dhe kishin mundësi që të blinin një shtëpi dhe të ndërtonin familjet e tyre, ndërkohë që gjenerata Z, personat e lindur përgjatë viteve 1996 dhe 2012, e kanë shumë të vështirë, të blejnë një shtëpi, madje nuk zgjedhin që të bëjnë një investim të tillë, e ndoshta edhe të ndërtoj një familje, të zgjidhë një partner dhe kështu të sjellë një jetë edhe fëmijë. E kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual World. Si rikujtojmë nga gjendjen në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, në YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të klikoni në webfaqen tonë abcnews.al të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashmirëpafshim. Je përheqen, pa të shirushëm, nën grada!